Rusia akuzon Ukrainën nëse e ka sulmuar me dron tokën ruse, duke e cilësuar aksionin më të rëndë që nga nisja e pushtimit të Ukrainës. Dronët goditën në një aeroport në rajonin perëndimor Peskov të Rusisë, pranë kufirit me Estoninë dhe Letoninë dhe shkaktuan një zjarr masiv, raportojnë mediat lokale. Më shumë dron u rrëzuan edhe në disa zone pranë Moskës. Të gjitha fluturimet drejt dhe nga aeroporti Peskov u anulluan pasi u dëmtuan edhe 4 avion. Edhe më herët Moska akuzon në Ukrainën për këto sulme. Edhe pse Ukraina nuk ka marrë përgjegjësinë për sulmet me dron, presidenti Zelenski është shprehur më parë se sulmet në territorin rus janë një proces i pashmangshëm, i natyrshëm dhe absolutisht i drejtë. Ndërsa në Ukrainë lufta vazhdon, mëngjesin e sotëm në Kiev dy persona humbën jetën nga sulmet raketore ruse.